Kandidati a Partisë Demokratike për Bashkinë e Durrësit, Grida Duma, ka bashkëbiseduar me komunitetin rom në lagjen e Nishtullës. Ky komunitet jeton në kushte tepër të vështira dhe jashtë çdo vëmendje të bashkisë. Duma tha se punësimi dhe strehimi do të jenë prioritet për këtë komunitet. Rom kanë kaq kohë këtu që po vunë. E të shikosh në listrat e dyqanit që marrin veri si buk. E s'kan kanë nga 5-6 kalamaj këtu. Edhe janë pa punë. Vete ke zyre punës ati, i kërkom punë. Qa të thotë? Vete ke tjetër, s'ka punë. Kapë me shkelë, ma tiri ashtë, s'ka punë. Po vetë punësimi mund të zgjidhi një pjesë madhe të problemeve, se të gjitha nuk i zgjidh, se prapë do të duhet rruga, se prapë do të duhet strehimi, se sa do ishte tjetër rroga, që prapë nuk e përballon dot strehimin tatë. Sigurisht ju qoni fëmijët në shkollë, mirë do ishte edhe një mbështetje e vogël, një buxhet për fëmijët tuaj që shkojnë në shkollë, se në këto kushte nuk di se si i qoni. Nuk ju kanë trajtuar një herë asë me fondet e bashkimit e Europian, fare. Unë kam qenë Ministrit Integrimit Zëvëndës Ministre dhe di shumë mirë se sa fondet si jelë Europa vetëm për komunitetet tuja. Duhet ishë ndërtu 2 qendra dherë tani ndurës, asë njësë është ndërtu. Duhet ishë ndërtu të pak të 1 qendrë shëndetësore për ju. Shkojmë bashkë, drejt një të nesër me tjetër, ku do t'ju ofroj punë dhe do punoni me mu. Kandidati e djathë u shpreh se bashkia e re do të angazhohet me projekte të ndryshme për këtë komunitet, që gjendja e tyre të ndryshojë pasi janë të gjitha mundësitë për të arritur këtë.